Ekonomia shqiptare ka nisur të rimë këmbët pas pandemis. Të dhënat e Instat tregojnë se gjatë vitit 2021, rritja ekonomike është 8.54% ose nivelli më i lartë i regjistruar që prej vitit 2001, por kjo shifër vjen më tepër si pasojë e llogaritjes me vitin 2020, ku pati një tkurrje të fortë e ecurisë ekonomike me rreth -4% si pasojë e pandemisë COVID dhe kufizimeve. Gjatë vitit që lan pas, të gjithë sektorët kanë pasur një rritje të ndjeshme, të udhëhequr nga ndërtimi. Të dhënat e Instat tregojnë se sektori ndërtimit ka pasur një rritje me 16.2%, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2020. Po ashtu edhe sektori pasurive të paluajtshme është rritur me 12% nëse e krahasojmë me periudhën e pandemisë. Vlen të theksohet se sektori bujqësisë ka pasur një ecuri shumë të ngadaltë, duke ndikuar direkt në mirëqenien e pjesës më të madhe të popullsisë në vend. Kriza e çmimeve të nisura që në muajt e parë të këtij viti pritet të penalizojë përsëri ecurinë ekonomike në vend. Qeveria ka ulur pritshmëritë për rritjen ekonomike, duke e çuar atë në 3.5% nga 4.2% që ishte në fillim për vitin 2022, por nëse një situatë e tillë do të vijojë, rritja ekonomike mund të jetë edhe më e vogël. Banka e Shqipërisë parashikon se inflacioni do të vijojë të rrite duke arritur në 6% në muajt në vijim, fakt që do të ndikojë direkt në uljen e konsumit të popullsisë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.